Mirëdita të dashur nxënës. Nga lënda e gjuhës shqipe, për klasën e 6, në orët e kaluara kemi mësuar për kryfjalën. Ndërsa sot do të mësojmë njësin kallëzuesi. Rezultatet e të nxënit për orë mësimore. Tregon se ç'është kallëzuesi. Analizon funksionin e kallëzuesit. Përdor drejt kallëzuesin. Fjalët kyç, kallëzues, kallëzues emror, kallëzues foljor. Burimet, gjuha shqipe 6, faqe 101, gjuha shqipe 6, faqe 240, botimi Albasit. Të dashur nxënës, sintaksa është ajo pjesë e gramatikës që studion mënyrat se si bashkohen fjalët në fjali dhe fjalit ndërmjet tyre për të shprehur mendimet. Me fjalë të tjera, ajo përshkruan tipat ndërtimor a strukturor të grupeve të fjalëve e të fjalive, na i mëson veçoritë e përdorimit të pjesëve të ndryshme të ligjëratës. Gjymtyrët e fjalis përbëjnë një njësi sintaksore më vete, edhe këto kryje një funksion të caktuar në fjali. Si pas funksioneve sintaksore që kryje në fjali, dalojmë gjymtyrët kryesore dhe gjymtyrët e dyta. Gjymtyrët kryesore janë kryefjala dhe kallëzuesi, ku kryefjalen veç e kini mësuar tane, ndërsa sot do të mësojmë për kallëzuesin, dhe gjymtyrët e dyta që janë kundrinori, përcaktori, ndaj shtimi, rrethanori. Kallëzuesi. Kallëzuesi së bashku me kryefjalen, është gjymtyrë kryesore e fjalisë që tregon një veprim, një gjendje ose një tipar të kryefjales. Shikoni shembullin. Ai notoi. Është notoi kallëzuesi dhe i shprehur me folje. Kryefjala pra është ai. Ai notoi. Fjalin tjetër. Ajo tha se do të shkonte vullnetare. Këto kemi foljen, kallëzuesin pra, tha dhe do të shkonte që i keni të hjezuara. Kallëzuesi u përgjigjet pyetjeve, gjbën, gjbëri, gjbëjnë, që kanë bërë, gjdo të bëjnë, që është, si është. Provoni pra, gjbëri aj, aj notoj. Pra, gjbën aj, aj notoj. Shikoni cilat janë foljet e tekstit kuriozitete për ileret. Tani, veqë kemi mësuar kuriozitete për ileret, në tekstin kuriozitete për ileret kemi gjetur këto folje. Kanë pasur, të laheshin, janë larë, kanë lindur, janë martuar, kanë vdekur, thonë, ka qenë, shkurtonin, ka pirë, është dehur, është shuar, ka jetuar, pohojnë, paracitnin, ka pasur dhe folja vjen. Pra janë bukur do folje në këtë tekst, pra në tekstin që e keni në faqe 100 kuriozitete për ileret në libra tuaja. Kallëzuesi shprehet me folje,
me foljen jam të shoqëruar nga një emër, mbi emër, për emër, a me numëror. E lexojmë fjalin. Lavdi paqin dëshmore të rënë. Kemi kallëzuesin paqin. Nata e parë në qytetin e vogël të Hekurudhës do të jetë për ne e paharrueshme. Shikoni pra të dashur nxënës, e keni kallëzuesin edhe këto të hezuar do të jetë. Si që vëmë në dukje edhe më parë, kallëzuesi është gjithnjë në lidhje me kryfjalën. Kallëzuesi është gjithnjë në lidhje me kryfjalën. Duke pasur parasysh se me shpjesë të ligjëratës shprehet kallëzuesi, dallojmë kallëzuesin foljor dhe kallëzuesin emëror. Kallëzuesi foljor shprehet me folje dhe tregon një veprim a gjendje që i referohet kryefjales. Një turm fëmijësh lëshoheshin me brohori tatë pjet një kodrine. Këto, shikoni në këtë fjali, e kemi hiezuar foljen lëshoheshin e cila është kallëzues. Grupi artistik dha shfaqje. Gjbëri grupi artistik pra dha shfaqje. Kallëzuesi është dha. Fëmijët po festojnë. Fëmijët po festojnë. Festojnë e kemi kallëzuesin të shprehur me folje. Në fest, kanë ardhur shumë nxënës dhe prindrit e tyre. Në fest, kanë ardhur shumë nxënës dhe prindrit e tyre. Kanë ardhur, pra, është folja, është pra kallëzuesi. Dhe fjalinë e fundit, klasa e 6 realizoi me sukses projektin për festën e fundvitit. Këto realizoi është kallëzuesi, gjithashtu i shprehur me folje. Kallëzuesi emëror shprehet me foljen jam dhe me një emër, mbi emër, për emër, a numëror dhe tregon një karakteristikë që i referohet kryefjales. Qielli është i vrentur e i rënduar. Qielli, kryefjala dhe kallëzuesi është i vrentur e i rënduar. Pra, kallëzuesi emëror thamë se shprehet me foljen jam dhe me një emër, mbi emër, për emër, numëror dhe tregon një karakteristik që i referohet kryfjales. Shikojmë foljen jam plus emër. Un jam nxënës. Kryfjala un jam nxënës, jam plus emrin nxënës. Kemi kallëzues emëror. Jam plus mbiemri nëjshëm. Lugina ishte e verdh. Ishte e verdh, shikoni me ngjyrë të kuqe, i keni kallëzuesit emëror. Lugina është kryfjala, ndërsa ishte e verdh është kallëzues emëror. Folja jam plus e verdh mbiemri nëjshëm. Jam plus mbiemri panëjshëm. Vajza është zemërart. Vajza është kryefjala, është zemërart, kemi kallëzuesin emëror. Mbiemri panëjshëm pra zemërart dhe folja është. Jam plus për emër. Ne jemi të gjithë. Ne, kryefjala,
Jemi të gjithë, ku të gjithë është e shprehur me përemër, të pacaktuar. Jam plus numëror. Ora ishte 12. Folja ishte dhe numërori 12 që na dhan kallëzuesi emror ishte 12. Jam plus grupi emror. Zona është pianiste e mirë. Zona është pianiste e mirë. Zona kryefjala dhe kallëzuesi emror është pianiste e mirë. Folja jam, kur është pjesë e kallëzuesit emror, quhet këpuj. Ajo del në të gjitha vetat, numrat, mënyrat dhe kohët. Për shembull, lojtarët e skuadrës sonë kanë qenë të mirë. Pra, kemi kanë qenë. Të jesh lojtar i mirë është e vështirë. Të jesh dhe fjalia tjetër do të ishit bërë lojtar të mirë, po të stërviteshit më shumë. Në këtë fjali, del do të ishit pra kallëzuesi emror. Kallëzuesi foljor mund të jetë kallëzues i thjesht dhe kallëzues i përbër. Kallëzues i thjesht foljor kur përbëhet nga një folje. Fëmijët shkuan në stërvitje. Foljen e kemi shkuan dhe është kallëzuesi, pra kryen funksionin e kallëzuesit. Unë kam lexuar disa libra. Unë kam lexuar disa libra. Kemi kam lexuar. Dhe kallëzuesi përbër foljor kur përbëhet nga dy folje. Unë mund të vi më shpejt. Folja mund edhe të vi. Dhe në fjalin tjetër, ju filluat të flisni të gjithë bashk. Filluat dhe fjali, folja tjetër të flisni, pra nga dy folje. Detyrë shtëpie. Shkruani tri fjali dhe tregoni me së shprehur kallëzuesi. Pra shkruani tri fjali dhe tregoni me së shprehur kallëzuesi. Të dashur nxënës, kjo ishte njësia mësimore kallëzuesi. Miru pafshim e suksese.